Dy muaj për para zgjedhjeve, qeveria ka vendosur të hap thesin për Shkodrën duke miratuar investimin për të frenuar gërryrjet e tokës bujqësore në njësinë administrative të Bërdicës. Faza e parë ndërhyrjes që do të jetë emergjente ka vlerën e 200 milion lekëve të vjetra, ndërsa në total investimi shkon në rreth 1 miliard lekë. Brandin më të mirë në botë, kush e ka, se ka Shkodra, ka Bërdica e Sipme. Edhe me hip, e me të marrë lumi, thujem na, Shkodran, këtë moj lumi, e të moj lumi. Dhe shti, i tua ka moj lumi, a jeni të zotë, me e nalë, mas me marrë lumi më dhebër. Po bëhet gati vitë që këna instituti me banë në himjen, se të shishimi dhe vetës pa ka nevoje për shumë komente se që ka ba lumi drinë. Kësaj zone t'i jepit një zgjidhje jo emergjente, po një zgjidhje e qëndrushme. Që në fillim të janarit, kanë qenë fondet për nërhyrjen në këtë zonë. Për shkak të rreshjeve të shumta, afatet kohore u shtyllë dhe ja ku jemi sot. Ajo që ka është rëndësishme dhe duhet të na gëzojë gjithëve është sepse ma në fund janë miratuar fondet për dhanjën zgjidhje një herë mirë të kësaj problematike të vazhdueshme nga uji i drinë. Drejtori ujitjes dhe gullimit në Lezhë, Fran Mataj, sqaroi detajet e këtij projekti që pritet të zgjidhë një problem që prej 8 vitesh është prezent në këto territore, ku qindra hektar tokë janë përpjerë nga lumi i drinë. Kjo është faza parë që është në hyrje emergjente, 200.000 dollar dhe bëhet në këtë segment 160 metra linar për të frenuar marrjen e tokës bujqësore nga lumi i drinë. Faza tjetër do jetë 800.000 euro dhe do shtrihet në jo vetëm këtë segment, dhe do ketë në hyrje vetëm në hyrje tërthor, gjatësor, por edhe në hyrje tërthore, që do jetë edhe zgjidhja përfundimtare e këtij problemi. Besoj se nuk do zgjasin shumë dhe vjeshta do ta gjejnë me të zgjidhur si problem. Investimi në zbatimin pasi sipërfaqja e përmbytur në Shkodër ka rënë në 900 hektar dhe kushtet atmosferike janë përmirësuar, çka mundësojnë ndërhyrjet në terren.